mendoj se kjo qeveri do të bjen për dy arsye. Do të bjen për arsye në parë se marveshja nuk do të realizohet për shkak se kemi një dualizm sot i cili nuk është i përkufizuar qartë. Cili është e dualizm? E kemi në një rolin udhëheqës të cilin e përmendi apostrofoj edhe kryeministri në ardhje, përkatësisht kryeministri aktual Hoti. Pra, e kemi një rol i cili është udhëheqës në procesin e dialogut. Po njëkohësisht, ne kemi në anën tjetër një interesim të shtuar me vonesë të BE-s e cila ka qenë në gjumë, derisa ambasadori Grenell ishte në ofanziv, të cilët e kanë rolin dërmjetësues apo rolin lehtësues. Në një situatë të tillë, Leart, duhet qeveria në hapin e parë të sqaroj cilat janë pikat e përbashkëta të cilat në kuptojnë përmbajtjen e marrëveshjes e cila është e kapshme për të dy palët, jo marrëveshja, por përmbajtje marrëveshjes. Në këtë kuptim, pra shumë rëndësi të theksohet a do të bëhet marrëveshja në kuadër të kufive ekzistues apo me ndryshimin e kufive të ekzistimit, të ekzistues, do më thonë. Në këtë kuptim, pra kemi edhe perceptimet të ndryshme, qoftë nga zyrtarët e lartë të BE-s, qoftë edhe nga njohësit, analistët, por dhe politikëbërësit amerikan të Kongresit amerikan të cilët janë deklaruar disa herë. Pra, ekzistimi i këtij dallimit në vend se të çon faktorin e qeverisë drejt zgjidhjes, mund ta çojë drejt përçarjes. Aq më parë kur e pam çështjen të cilën e apostrofoi zoti Hoti kur tha se dëmi më i madh që është bërë deri më tash është perceptimi i antiamerikanizmit.